Të aplikosh për një shërbim në zyrat e shtetit, sot të duhet një dosje e fryrë dokumentesh dhe shumë cejake nga një zyrë në tjetrën. Kjo situatë pritet të marrë fund shumë shpejt. Ristrukturimi i aparatit shtetëror do të përfshijë një reformë në praktikat e punës së zyrave shtetërore, duke eliminuar shumë burokracime të cilat qytetarët përballen. Burimi nga Partia Socialiste e bëjmë dije për raport të vës e grupi i punës, i ngarkuar për këtë çështje, është mbledhur së fundmi në drejtimin e Edi Ramës, pasi kryetari Arben Ahmetaj pas aksidentit në Maqedoni prej javësh po trajtohet në një spital privat në kryeqytet. Kështu Edi Rama është mbledhur me Erjon Braçën, Ilir Beqën, Ditmir Bushatin, Elisa Spiropalin, Klotide Ferhatin dhe Milena Hariton. Pas punës së bërë gjatë muajit kurrik, grupi i punës ka analizuar të gjitha dokumentet që njerëzve ju kërkohen nga zyrat shtetërore për një çështje të caktuar. Është arritur në përfundimin se thuajse 80% e dokumenteve që ju kërkojnë njerëzve për të marrë një shërbim mund të shkëmbehen vetë me zyrave shtetërore. Ndaj strategjia që po përpunohet për të vënë në jetë nga qeveria e re është që kur qytetari për shembull aplikon për një leje ndërtimi, ai duhet të sjellë në zyrat shtetërore vetëm ato dokumente që nuk i disponon një zyrë shtetërore, si ekspertizat e jashtme për shembull. Të gjitha dokumentet që janë në zyrat e tjera shtetërore, qytetari nuk do të tërheqë nga një institucion për të dorëzuar në një tjetër. Vetë zyrat shtetërore do të komunikojnë mes njëra tjetrës për të plotësuar dosjen e rastit. Për këtë qëllim do të synohet edhe mbledhja sa më shumë dokumenteve në një sistem digital të përbashkët për zyrat shtetërore.